gush, nënën e naniqkës e ka prauni bretha të emrenda të dera. Une, se, ku ke lanë bretën? Bretën e kum gjujt. Kum gjep shpejt, gjash shishe vend kuqe. Une i kum ble, normal, kemi fest. Ha, për nuk kini fest, po, si kum gjujt e në ato rakijet. 30 grom hudra, e ne më haroni akumulator. Akumulatorin, pse? Këto jenë teknika të haqijis, haqija style. Karan, i kom fitu 70 dolarë në TikTok. Besi 4-4, faleminderit shumë për Luanin. Oh, bes, burri bre. Po, moj marë manë në pëmë. A, pe gojën tash. Një. Hajde, hajde, babo, babo, le, kejte, le, le, la. Bon si li, ta qoj një tren. Pa, pomre. Me, vakum rahatau calcën këtine, edhe ishti rahatojmë në të tovarë calcën. Mreza, mreza, kaprola, bilbila, gjela, rache, nuk duhet shofë shpajën teme.